Në kuadër të planit të përfitshëm të miratuar nga Bashkia e Shkodrës në njësinë administrative Rrethina, ka nisur rehabilitimi i rrugëve të brendshme që lidhin lagjet dhe fshatrat, janë 8 km rrugë, të cilat do të shtrohen me stabilizant, duke krijuar lehtësinë e qarkullimit të njerëzve dhe mjeteve të zonës. Plani është rreth 8 km rrugë rurale, do të rehabilitohen me çakull. Ka filluar puna në Guci, në Grud, në 7 vjetër dhe sot jena në Golem. Kjo rrugë që po shihni ka gjatësi rreth 1 km. Nesër do shkojmë në Dëbraç, pastaj do kthehemi në Bleran. Për Bleranin lënë të përmendet dhe një aks tjetër rrugor që do të rehabilitohet me inerte, por ka një specifik tjetër se do të ketë kanale dhe tumbina. Bëhet fjalë për rrugën e Varrezave të Dëshmorëve që lidhet me ishërpartin ushtarak. Përveç kësaj, nga Bashkia Shkodër për këtë vit buxhetor janë planifikuar investime në rrugë, asfaltime rrugësh, thuajse në të gjitha fshatet, ku do të fillojnë me asfaltimin nga ura e bardhave në drejtim të shkollës, do të jetë investimi i parë, besoj që do të fillojë në maj. Nga maji deri në fund nënorit, pra në periudhën e verës së dhirs, do të shtrihen të gjitha, do të shtrihet koha ku do të bëhen investimet në asfaltim të rrugësh, është koha e përshtatshme dhe prandaj është vlerësuar si e tillë. Përveç kë asfaltimeve në rrugë që përmenda, rehabilitimi që përmenda në fillim, në njësinë Rrethina do të bëhet një investim në sistemin e ujit pishëm, do të përfitojnë ose do të mbyllet projekti në rrjetin ekzistues në Guci dhe në Grud, besoj edhe në pjesën e Hotit ku ka dështrime të tubacionit. Përveç kësaj kam një informacion nga kryetaria e Bashkisë Shkodër se është akorduar një fond rreth 19 milion euro ku do të përfitojnë pjesa Livallet, pjesa në dy anët e bypassit Dobraçi dhe një pjesë e Golemit. Deri tani janë shtruar rreth 4 km, ndërsa puna vijon deri në përfundimin e plotë të planit miratuar nga Bashkia e Shkodrës për vitin 2021.